Monika Makovej, kryesuesja e delegacionit Parlamentit Evropian në Komisionin e Stabilizim Asociimit BE Shqipëri, thotë se qeveria dhe parlamenti janë legjitime, ndërsa shpreh se opozita tradhtoi votuesit dhe se nuk po punon për integrimin e vendit. 4 deputetë të rinj të opozitës u betuan sot në parlament dhe 5 të tjerë dorëzojnë formularët e dekriminalizimit. Rama thotë se me opozitën e re do të miratohet reforma zgjedhore dhe përjashton çdo mundësi për zgjedhje të parakohshme. Por opozita protestoi edhe sot përpara parlamentit dhe drejtuesit e saj premtojnë se nuk do të ndalen deri në largimin e qeverisë. 143 deputet në listat e pritjes dorëzuan dorëheqjen nga mandati. Në Tuzë të Malit të Ziri, numërimi i votave rikonfirmon fitoren e partive shqiptare. Drejtimi i komunës për herë të parë nga shqiptarët rrit shpresat se më në fund administrata do të fokusohet në problemet reale të komunitetit. Shpresë për kurimin e sëmundjes HIV/AIDS, mjekët në Britaninë e Madhe duket se kanë gjetur terapinë e duhur. Ata arritën të shërojnë një pacient duke përdorur transplantin e qelizave staminale. Vazhdojnë polemikat në futboll pas dhunës që shpërtheu në stadiumin e Kamzës. Presidenti i Federatës Shqiptare Armand Duka i përgjigjet policisë duke thënë se uniformat duhet të marrin në dorë sigurinë nëpër stadiume. Mirëmbrëma dhe mirësevini në lajmet e televizionit Klan. Ky është edicioni informativ i orës 19:30 minuta. Do të jemi së bashku për t'ju njohur me zhvillimet kryesore. Monika Makovej, e cila është kryesuesja e delegacionit Parlamentit Evropian në Komisionin e Stabilizim Asociimit BE Shqipëri, kritikon vendimin e opozitës sa i takon djegjes së mandateve. Ajo thotë se qeveria dhe parlamenti janë legjitime, ndërsa shpreh se opozita tradhtoi votuesit dhe nuk po punon për integrimin e vendit. Kryesuesja e delegacionit europarlamentar të Komisionit të Stabilizim Asociimit BE Shqipëri, Monika Makovej, kritikon vendimin e opozitës për djegjen e mandateve të deputetëve. Ajo thekson se opozita nuk po punon për të ndihmuar rrugtimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, ndërsa e cilëson parlamentin dhe qeverinë legjitime. Deputetët e opozitës tradhtuan votuesit e tyre duke hequr dorë nga mandatet dhe treguan se opozita nuk po punon për ta sjellë më afër Shqipërinë me BE-n. Nisur nga zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2017 dhe raporteve të OSBE-Odirit e po ashtu edhe të mbikëqyrësve të tjerë nga vendet anëtare të BE-s, ne e konsiderojmë parlamentin shqiptar dhe qeverinë krejtësisht legjitime. Makovej kritikon opozitën për dhunën ndaj institucioneve gjatë protestave. Aktet e dhunës gjatë të cilave opozita sulmoi institucionet publike, po ashtu edhe gjuha e përdorur nga drejtuesit e opozitës që nxit dhunë, janë të papranueshme për çdo demokraci europiane. Në deklaratën e Makovejt thuhet se qeveria është në rrugën e duhur në transformimin e sistemit të drejtësisë. Sipas saj, reforma në drejtësi ka dhënë rezultate të qarta në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Kanë bërë sot betimin në parlament 4 deputetët e rinj të Lëvizjes Socialiste për Integrim që morën mandatin nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Radhët e opozitës në kuvend pritet që të shtohen, pasi formularin e dekriminalizimit e kanë dorëzuar edhe 5 kandidatë të tjerë nga listat pritëse të opozitës. Ylli Sheu, Aurora Mara, Edmond Rushi dhe Enver Roshi janë deputetët më të rinj të parlamentit. Betohem. Të katërt të dalë nga listat e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe që pranuan të zëvendësojnë deputetët që dogjën mandatet, janë ulur në radhët e para ku deri 3 javë më parë qëndronin të ulur përfaqësuesit e Partisë Demokratike. Ylli Sheu, i vetmi mes tyre që ka qenë deputet dhe një legjislatur më parë si zgjedhur i Partisë Republikane, që më pas u bashkua grupit parlamentar të LSI-s, është dhe i vetmi që ka folur me gazetarët. Ai thotë se do të përfaqësojë opozitën në sallën e parlamentit. Në opozitë. Në të parin votim, 3 nga deputetët e rinj votuan kundër projekt ligjeve që ishin në rendin e ditës. E vetmja që u bashkua mazhorancës ishte deputetja Aurora Mara. 73 pro, 3 kundër, asnjë abstenim, miratot. Ndërkohë, këtë të martë, shembullin e Lefter Maliqit, që ka pranuar të marrë mandatin e deputetit si kandidat i Partisë Demokratike në qarkun e Beratit, e kanë ndjekur dhe 5 kandidatë të tjerë. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dorëzuan formularin e dekriminalizimit Ediola Braha nga lista e LSI-s në Gjirokastër, Elda Hoti nga lista e LSI-s në Lezhë, Edlira Hyseni nga LSI-ja në Durrës, si dhe 2 kandidat nga listat e Partisë Demokratike, Ligoraq Karamelo në Korçë dhe Majlinda Halilaj në qarkun e Tiranës.
Në një deklarat për mediat, Ligoraj Karamelo shpjegon arsyet e këtij vendimi. Sipas tij, ai do të përfaqësojë minoritetin grek dhe opozitën në parlament, ndërsa deklaron se nuk ka munguar presionet për ta penguar në marrjen e mandatit. Ato kanë qenë nga më të ndryshmet, deri edhe në mosardhjen e zarfit të dërguar nga KQZ-ja, për të krijuar lloj-lloj pengesash artificash. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pritet mblidhet brenda kësaj jave për t'u dhënë mandatin deputetëve të rinj. Kryeministri Edi Rama e ka ftuar sërish opozitën për dialog, por paralajmëroi se reformën zgjedhore kjo mazhorancë do ta miratojë me opozitën e re e cila po zë vendet në parlament. Ai tha se protestat e dhunshme nuk po dëmtojnë qeverinë, por janë duke dëmtuar imazhin e Shqipërisë. Përpara të zgjedhurve socialistë dhe 4 deputetëve të rinj të dalë nga radhët e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Edi Rama siguroi shqiptarët dhe opozitën që protestonte jashtë dyrëve të kuvendit se zgjedhjet parakohshme nuk do të ketë. Për sa na takon, jemi këtu deri në vitin 2021, ne me mandatin nuk luajmë bixhos, siç luajnë ata. Këta kërkojnë atë që ne nuk mund t'ja u japim dot. Rama garanton se nuk ka kthim pas dhe se çelja e negociatave në qershor do të jetë e mundshme, sepse do të bashkëpunojë me opozitën e re për të miratuar së bashku reformën zgjedhore, që është kushti vetëm i paplotësuar sipas tij për këtë proces. Me opozitën e re këtu në parlament, ne do të çojmë përpara reformës zgjedhore, sa për dieni. Ne nuk do shkojmë në Bruksel në qershor dhe t'ju themi që na falni, nuk e bëm dot këtë sepse ata ikën. Por ai mbetet i hapur për dialog me atë që e quan opozita e vjetër. Ne jemi gati të dialogojmë për gjithçka, por ne nuk jemi gati dhe s'do jemi asnjëherë gati të negociojmë rregullat themelore. Mbi të gjitha, mandatin e marrë nga shumica dërmuese e qytetarëve, ne nuk e negociojmë me askën. Pavarësisht vendimit të Partisë Demokratike dhe LSI-s, kryeministri është i bindur se socialistët do t'i fitojnë të gjitha bashkitë. Nuk duan që t'i marrin të gjitha, bujrëm, le të vinë në sheshin e betejës edhe të shohim ku jemi. Protestat e dhunshme, thot kreu i ekzekutivit, nuk po dëmtojnë qeverinë, por vetëm imazhin e vendit, ndoshta kishte marrë një premtim për të kundërtën nga Lulzim Basha 18 maj në 2017-s. Lëvizja e tyre nuk i bën dot asgjë qeverisë, gjithçka tjetër preket. Rikthejnë fantazmën e vjetër të një Shqipërie që është në kaos. Pas fjalës në parlament, Rama u nis drejt Italisë, ku është i ftuar në disa emisione televizive e ku thotë se do të mbrojë Shqipërinë nga imazhi negativ që kanë krijuar protestat e dhunshme të opozitës. Dhe në të njëjtën kohë që zhvillohej seanca plenare, opozita ka protestuar përpara parlamentit. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha e ka quajtur kuvendin karantinë të krimit, ndërsa më pas dorëzoi në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve listën me 143 emra kandidatësh që refuzojnë të marrin mandatin e deputetit. Ndonse në masat larta sigurie këtu përpara parlamentit ka përfunduar pa incidente protesta e thirrur nga opozita. Për afro 2 orë, opozita protestoi jashtë kuvendit, teksa në sallë bëhej betimi i 4 deputetëve të LSI-s. 1800 efektiv të policisë ishin në funksion të mbarvajtjes së protestës jashtë ambienteve të kuvendit, ku njëra nga hyrjet e godinës, ajo e pedonales, ishte bllokuar për kalimtarët. Të vetmit që mund të kalonin ishin deputetët dhe antarët e qeverisë, të cilët mbërritën në seancë rreth orës 9:30 minuta. Lulzim Basha përpara protestuesve i quajti karantinë të krimit parlamentin, duke mos kursyer për tradhti kombëtare edhe 4 deputetët e rinj të opozitës që u betuan në parlament. Kryeministri Rama e cilsoi tubimin e opozitës reagim të pallatit të politikës, por Lulzim Basha në krah të protestuesve tha se largimi i tij drejt Italisë ka një tjetër qëllim. Burime mike thonë që ka shkuar të negocioj azilin politik. Pasi akuzoi kryeministri Rama se ka vendosur një regjim ushtarak, Lulzim Basha i ftoi protestuesit ta ndiqnin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku një pjesë e kandidatëve të listës shumë emërore të opozitës dorëzuan kërkesën ku refuzonin marrjen e mandatit të deputetit në një parlament që opozita e cilson ilegjitim e fasad. Deri më tani janë 143 kandidatë opozitës që refuzojnë të marrin mandatin e deputetit. I ndjekur nga protestuesit nga selia e Partisë Demokratike, Basha i ftoi qytetarët të bashkohen në protestën kombëtare përpara kryeministrisë. Me 16 mars
në protestën vendimtare për ta përcjell kufomën politike të sektit kriminal të rilindjes. Ndryshe nga protesta e kaluar këtë radhë, Basha kishte menduar që himnin të mos e këndonte vetë. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Në Tuzë të Malit të Zi, fitoria e partive shqiptare e ka rritur akoma më shumë shpresën mes shqiptarëve se më në fund kjo komunë të fokusohet tek problemet reale që ka ky komunitet. Gazetarja Jona Rashela Sheu gjendet në Tuzë dhe na sjell raportimin në vim. Komisioni Shëndror i Zgjedhjeve në Mal të Zi e ka certifikuar rezultatin e zgjedhjes të zgjedhjeve të zhvilluara në komunën e Tuzit dhe fitimtar u shpall koalicioni shqiptar i cili ishte rezultat i bashkimit të tre partive kryesore shqiptare të cilat veprojnë në këtë zonë. Por këtë të martë, në fakt ka qenë një kërkesë nga Partia Demokrate e Socialistëve të Malit të Zi, të cilët janë drejtuar atyre duke kërkuar rinumrimin e votave. Ky subjekt politik ka marrë vetëm 10 mandate, por pretendon që nëse ka pasur parregullsi gjatë rinumrimit të votave, atëherë ata mund të marrin edhe mandatin e 11 në Këshillin Komunal të Komunës së Tuzit. Deri në këtë moment, procesi i numrimit ka vijuar normalisht, është në gjysmë të tij dhe ka rezultuar që 2 vota janë në favor të koalicionit shqiptar. Duhet thënë në fakt edhe një herë që partitë shqiptare në zgjedhjet historike të 3 marsit arritën që të merrnin 16 mandate, çka do të thotë që ato kanë të drejtë të zgjedhin kryetarin e komunës. Megjithatë, ky proces i rinumrimit nuk e ka zbehur as pak euforinë e partive politike shqiptare, por edhe shqiptarëve të Tuzit, të cilët shprehen shumë entuziast në atë çka mund sjell dhe sigurisht presplot në atë çka mund sjell një udhëheqje e re e drejtuar nga shqiptarët në komunën e plotë të Tuzit. Dhe sigurisht duhet tekstuar një rol shumë të rëndësishëm kanë luajtur edhe shqiptarët e diasporës, të cilët erdhën në grupime të ndryshme përpara zgjedhjes, duke dhënë votën e tyre në favor të koalicionit të partive shqiptare, duke shpallur sigurisht fituese këtë të fundit dhe duke ngjallur në këtë mënyrë shpresat e të gjithë shqiptarëve që kjo komunë me shumicë shqiptare mund të ketë një udhëheqje më të mirë. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbeten të angazhuara në Prishtinë për të bindur qeverinë të tërhiqet nga taksa 100%, por kryeministri Haradinaj nuk lëviz nga qëndrimi i tij. Ndjekim në vim raportimin e gazetares Blerta Dalloshi Berisha. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli ka pritur ndaras në takime përfaqësuesen e lartë të zyrës së BE-s në Kosovë Natalia Apostolova, ambasadorin amerikan në Kosovë Filip Kosnet dhe kryeministrin Ramush Haradinaj. Takimet janë zhvilluar në kohën kur janë shtuar presionet për pezullimin e taksës dhe vazhdimin e dialogut Kosovë-Serbi. Kryeministri Haradinaj nuk ka folur në detaje për takimin, ndërsa për taksën ka thënë se mund të pezullohet për 1 javë vetëm atëherë kur janë të sigurt se e kanë kontratën e njohjes në tavolinë. Edhe të arrijnë të një kontratë finale, atëherë edhe ekziston mundësia fra e pezullimit për 1 javë ose pak ditë, sa do të diskutohet ajo kontratë në mes 2 veneve. Nga kazerma Adem Jashari, ku edhe u shënua nisja e epopesë së UÇK-s, kreu i shtetit ka ftuar për bashkim të spektrit politik. Të bashkuar, miq do të na përkrahin edhe më shumë. Në fund të javës në Prishtinë do të qëndrojë ndihmës sekretari amerikan i shtetit David Hale, ndërsa javën e ardhshme 2 këshilltar të kancelares gjermane Angela Merkel. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka dhënë sinjale për njohjen e Kosovës, ai thotë se duhet një marrëveshje kompromisi ku të fituara të jenë të dyja palët. Kosova dhe Serbia janë të dënuar të gjejnë një kompromis. I këtij mendimi është presidenti serb Aleksandar Vučić, i cili lëshoi sinjale për njohjen e Kosovës. Ndonse gjithçka duket e vështirë, ndonjëherë edhe e pamundur, jemi të dënuar të gjejmë një kompromis. Jam i sigurt se me ndihmën e miqve tanë europian
dhe me mbështetjen e Rusisë, Amerikës, Kinës e vendeve të tjera mund të arrijmë në një zgjidhje. Por për presidentin serb, kjo zgjidhje do të vinë nëse të dyja palët dalin të fituara, ku jo vetëm Prishtina, por edhe Beogradi të kenë përfitimet nga një marrëveshje kompromisi. Drejtuesit kosovar për ditë i hedhin hi syve popullit të tyre me premtime të parealizueshme, sipas të cilave Prishtina do të marrë gjithçka dhe Beogradi asgjë. Detyra ime është të shpjegoj serbëve rëndësinë e një kompromisi me Prishtinën, çka nuk është një disfat, por një fitore. Serbët dhe shqiptarët janë popujt më të mëdhenj të Ballkanit dhe është shumë e rëndësishme që të bien dakord për të garantuar stabilitetin e rajonit. Vučić i bëri thirrje Kosovës të anulloj taksën 100% për importet serbe e bosnjake, ndërsa zërat se ka pasur takime sekrete me presidentin Hashim Thaçi, i ka quajtur gënjeshtra të pastra. Qeveria ka anulluar kontratat e 8 hidrocentraleve të cilët u gjetën në shkelje në zbatimin e tyre mbeten ende për të monitoruar edhe 290 kontratat të tjera. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka nisur procedurat për ndërprerjen e jashtme të kontratave për 8 hidrocentrale të vegjël. Lajmi u publikua në një deklarat për shtyp nga zëvendës Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Antim Bonati, i cili tha se deri tani janë skanuar 54 kontrata, 8 prej të cilave ka rezultuar me shkelje të rënda. Aktualisht janë në procesin e skanimit 54 dosje, 8 prej të cilave ka rezultuar me probleme dhe shkelje të kushteve kontraktuale, për të cilat do të fillohet procedura për ndërprerjen e një anshme të kontratës. Tashmë mbetet verifikimi 290 hidrocentraleve të tjerë. Shkeljet më të rënda që janë konstatuar deri më sot janë mos përmbushja e fateve për përfundimin e punimeve dhe shkelje të lejeve mjedisore dhe ndërtimore. Respektimin e afateve kohore procedurale dhe mos respektimin e kushteve dhe kritereve në kontratat dhe lejet e lëshuara, qofshin këto në aspektin ndërtimor, mjedisor, financiar dhe të tjera. Ministria nuk i bëri publik kontratat e hidrocentraleve të cilat do të prishen, ndërsa tha se ndërprerja e tyre do të kërkoj kohë në mënyrë që shteti të mos ndëshkohet me barë financiare për shkelje të procedurave nga një kontestim i mundshëm i këtij vendimi në gjykat. Ekspertët mjeko-ligjor kanë mundur që të zbardhin shkakun e vdekjes së një 84 vjeçare Edie në Korçë, sipas raportit e moshuara është dënuar me mjete të forta dhe grushte nga djali i saj, i cili deri më tani ka mohuar gjithçka. 84 vjeçarja Nazime Demullari gjeti vdekjen nga dhuna që ushtroi djali i saj. Ky është konkluzioni i ekspertëve mjeko-ligjor, raporti i të cilëve ka zbuluar se e moshuara kishte hematoma dhe plagë të thella në kokë. Gjithashtu ajo ishte goditur në pjesë të ndryshme të trupit me mjete të forta. Policia ka gjetur edhe gjurmë gishtash që vërtetojnë dhunën e të birit. Pas debatit verbal me të ëmën paraditën e së hënës, mësohet se Nesim Demullari në gjendje të dehur e ka rrahur për disa minuta me grushte dhe sende të forta. Autori i krimit, i cili u arrestua në kushtet e flagrancës, ka mohuar gjatë marrjes në pyetje vrasjen e të ëmës, duke deklaruar se ajo ishte rrëzuar vetë dhe për pasojë kishte humbur jetën. Por një tjetër fakt kundër 64 vjeçarit është një telefonat që ai ka kryer me vëllain e tij. Gjatë bisedës ai tregon se kishte vrarë nënën përpara hetuesve, vazhdon ta mohojë një gjë të tillë. Nazime Demullari u gjete pa jetë të hënën në banesën e saj në lagjen 14 të Korçës. Gjykata ka vendosur që të liroj 6 policët e portit të Durrësit që u arrestuan 2 ditë më parë. 5 prej tyre u lanë në masën detyrim paraqitje, ndërsa një tjetër në arrest shtëpi ata akuzohen nga prokuroria për korrupsion, këmbim parave. Policët kufitar bënin kalimin e palishëm të personave me probleme që kishin ndaluar udhëtimin në zonën Schengen. 2 persona janë arrestuar nga ana e policisë së Tiranës, ndërsa 3 të tjerë janë proceduar në gjendje të lirë me akuzën e prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike pas një operacioni të quajtur laboratoriu. Sekuestruan 2 kg heroin, 200 gram kokainë, para dhe sende të tjera që shërbenin për përzierjen dhe amballazhimin e drogës. Në pranga janë vënë 2 shtetas të moshës 27 dhe 30 vjeç, 3 personë të tjerë po jetojnë në gjendje të lirë për mos kallëzim krimi. Nuk do të ketë një përballje të dytë mes Hillary Clinton dhe Donald Trump, sekretari amerikan e shtetit, u ka dhënë fund spekulimeve për kandidimin e saj së takon zgjedhjeve presidenciale të vitit 2020. Ndryshe nga sa ishte përfolur gara presidenciale 2020-s në Shtetet e Bashkuara, nuk do të jetë një revansh i ish kandidates demokrate Hillary Clinton ndaj presidentit aktual Donald Trump.
Këtë e përjashtoi vetë Clinton në një intervistë për mediat amerikane. Nuk do të jem kandidate, por unë do të vazhdoj të flas dhe të mbroj atë që besoj. Ajo çka po ndodh tani në vendin tonë më shqetëson shumë. Ka një listë gjatë të problemeve reale dhe premtimeve që nuk janë mbajtur nga qeveria e presidentit Trump. Si një ish rivale, Clinton nuk la pa thumbuar presidentin Trump, të cilin e akuzoi se ka polarizuar pushtetin dhe si asnjëherë më parë ka vënë kundër të dy palët. Trump ka konfirmuar disa herë se do të rikandidojë për shtëpinë e bardhë, ndërsa brenda demokratëve një nga kandidatët më të spikatur është senatori i Vermontit Bernie Sanders, i cili u mund në primaret e 2016 pikërisht nga Hillary Clinton. Mjekësia britanike duket se e ka gjetur terapin për shërimin e sëmundjes HIV AIDS, ka rezultuar i suksesshëm transplanti i qelizave staminale tek një pacient i cili është shëruar tërësisht. Pas dekada kërkimesh dhe eksperimenteve të shumtë, shkencëtarët duket se kanë arritur të gjejnë mënyrën për të mposhtur HIV-AIDSin. Një pacient britanik i diagnostikuar me virusin vdekje prurës, por edhe me kancer, është shëruar pas një transplanti të qelizave staminale. Rasti i jashtëzakonshëm vjen nga Londra. Pacienti ishte diagnostikuar fillimisht në 2003 me virusin HIV e më pas në 2012 me kancer. Pasi u nështrua kimioterapisë dhe ju zëvendësuan qelizat staminale, ai u shërua plotësisht nga të dy diagnozat. Ky është rasti i dytë që një pacient me HIV dhe i diagnostikuar me kancer i shpëton dy sëmundjeve të rënda. 10 vjet më parë, një pacient në Berlin u shërua pas një transplanti të palcës. Megjithatë, shkencëtarët shprehen të përmbajtur dhe thonë se është ende herët për gjetjen e kurës së virusit, pasi kjo terapi nuk mund të përdoret në ata pacientë që janë të diagnostikuar vetëm me HIV/AIDS, por studiuesit shprehen të emocionuar dhe thonë se rezultati i dytë u jep shpresë për gjetjen e kurës. Rreth 37 milion njerëz në të gjithë botën janë të prekur aktualisht nga virusi HIV. E cilësuar si sëmundja e shekullit, HIV/AIDS ka vrarë rreth 35 milion njerëz në gjysmë shekullin e fundit. Brigjet e lumeve vijojnë që të përdoren për shkarkimin e mbetjeve inerte. Janë ekspertët e mjedisit që ngrenë zërin për ndalimin e këtij fenomeni, i cili do të ketë pasoja. Mbetjet inerte apo dherat që krijohen nga gërmimet ndërtimore hidhen në mënyrë sporadike në vend depozitimet e paligjshme të krijuara në Shqipëri që prej viteve 90. Brigjet e lumeve janë zonat ku ky problem ndeshet më shpesh. Ekspertët kanë ngritur me 10 herë zërin për dëmin që i shkaktohet mjedisit dhe kanë kërkuar ndërhyrje të menjëhershme. Vladimir Bezhani, një ndër ekspertët më të mirë për menaxhimin e mbetjeve, na tregon se kjo situatë është e papranueshme dhe se mbetjet të tilla duhen hedhur në zonat e përcaktuara. Ato janë jo vetëm mbetje ndërtimore, po janë të përzierë edhe me mbetje urbane. Gjë që e bëjnë shumë të rrezikshme, kur u bë strategjia e parë për menaxhimin e integruar të mbetjeve në vitin 1996, nuk gjeti në një zbatim. Gjatë atyre viteve, menaxhimi i mbetjeve inerte nuk është trajtuar sipas rregullave apo sipas direktivës apo sipas vendimit të Këshillit të Ministrave. Vendimi i Këshillit të Ministrave kemi për landfillin e ka qenë në 2012. Kurse për mbetjet inerte ne kemi hartuar një rregullore që në 2007 një rregullore, po që gjeti zbatim pasaj nëpërmjet një vendimi të Këshillit Ministrave në zbatim të direktivës së Komunitetit Evropian. Eksperti thekson se dherat e dala nga gërmimet ndërtimore klasifikohen si mbetje inerte. Edhe dherat përfshin tek mbetjet inerte. Mbetjet nga gërmimet që ndodhin kur bëhen ndërtime, dherat dalin nga këto gërmime, pra quhen mbetje. Ashtu si mbetjet urbane dhe mbetjet inerte duhen depozituar në landfill dhe Tirana është i vetmi qytet që e ka një të tillë me standardet e duhura. Bashkitë në mënyrë urgjente duhet të përcaktojnë se ku duhet të jenë vend depozitimet çdo mbetje, ndaq urbane, ndaq mbetje ndërtimore, ndaq mbetje rrezikshme. Atje ku do depozitohen do ketë një tarif dhe kod e fundit është me një vendim të Këshillit të Ministrave është përcaktuar dhe metodologjia e përcaktimit të kostos së tarifës për çdo vend depozitim. Eksperti kërkon ndërgjegjësimin e subjekteve për të mos i hedhur këto mbetje në natyrë, të cilat mund të jenë edhe të rrezikshme, pasi dëmi dhe kostoja financiare është disa fish më e madhe dhe me impakt në xhepat të gjithë qytetarëve. Në muajin maj në Tiranë do të mbahet samiti i liderëve të Ballkanit Perëndimor të Bërdo-Briunit. Për këtë u diskutua edhe në takimin që kryebashkiaku Velia e pati me presidentin e Slovenisë Pahor. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia i dhuron në shenjë vlerësimi presidentit sloven Çelsin simbol të kryeqytetit.
Biseda mes të dyve u fokusua tek marrëdhëniet mes dy vendeve dhe organizimin e samitit të Brdo-Briunit, që siç dihet është një nismë krijuar në vitin 2013 nga Slovenia. Këtë vit, ky takim do të zhvillohet në Tiranë në muajin maj. Është e mrekullueshme të kesh shtete që punojnë së bashku, kombe që punojnë së bashku, por mendoj se në kohët moderne është gjithashtu e rëndësishme që qytetet të punojnë së bashku. Tirana do të pres samitin e Brno-Briunit, krerët e shteteve do të jenë këtu, të ftuar nderi përfaqësues të lartë të Bashkimit Evropian, ndaj do të jetë një moment emocionues për Ballkanin Perëndimor. Unë shpresoj se do të jetë i mirë organizuar dhe procesi politik do të jetë në rrugë të mbar. Objektivi kryesor i samitit Brdo-Briunit është forcimi i dialogut politik me qëllim zgjidhjen e çështjeve dypalshe dhe rajonale. Luke Perry, një nga aktorët më të spikatur të serialit televiziv viteve 90 Beverly Hills, është ndarë nga jeta. Aktori ikonik i Beverly Hills, Luke Perry, ka ndëruar jetë pas ditën e së hënës në Kaliforni. 52 vjeçari kishte pësuar një hemoragji cerebrale ditën e njëjtë duke mos arritur t'i mbjetonte. Menjëherë pas i ra në koma ndër të parët që i kanë kushtuar mesazhe prekëse në rrjetet sociale aktorit, kanë qenë kolegët e serialit Beverly Hills. Duke postuar një foto ku të dy janë të përqafuar, shkëputur nga filmi, Shannon Doherty kujton se Dylan McKay ishte djali bukurosh që Brenda dashuronte. Miku im të shtrëngoj fort dhe të jap forcën time, shkruan ajo. Edhe Ian Ziering, që interpretonte Steve nëpërmjet një foto të vjetër të dyve, shkruan se asnjë fjalë nuk mund të shpreh atë që zemra po i provon me këtë lajm të tmerrshëm. Luke Perry rrëmbeu zemrat e shumë adoleshentëve të viteve 90 me rolin e Dylan McKay, që mbetet roli më i popularizuar në karrierën e tij. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, qëndroni më tej me transmetimet tona këtu në Klan.